Brdo. A. Kje ne i punë sotë? Ja. Po plan? Pa. Qa plan i ke? Kam plan të bëj pushing. A, po të një moja dhe vele. Quna, do lodheni po ndë një të këshu? Ja, mi gjerë ku lodhemi, unë më të rritë dy javë këshu. Unë në gjerë të rritë një mujë. Motra? O ylli motrës. E kuptova. Po talën. Po në gjithë më lartë. Po jo, moj motra, shumë mirje. Do ikim tani. Do gjo se nuk vi fara unë? Erdha. Bore, si sportojnë tonë kratë në dronë 23 ditë. Se marvesh, nuk i përtin vete asë një. Gabime kam bërdo. Unë përqe shumë vete. Po shumë. Oh. Por, po. Po e u trashe, po. Derë, po. A ikim pimi kave? Ikim. Hëmë qaqë. O Dora, të si fletë gjagje ti. Edhe të së foli, Berto. Po bave që si fletë ti. Instagram, ba! O, oh, ti s'kupton asgjë. Edhe kjo ujë është shumë i shpifur. Qa lidhe ka ujë me Instagram, nuk? Se di? E që ka i shpifur me gjithë mëngë. Ishtë, i trumë. Da, pas ka një monë, përë. Pse? Ose ka hetë për ta filtru, Berto? Po që ne, unë e blej me shishe, këtë është i certifikuar. Albert, a ma men kur ishin vegjil dhe pini mujë direkte nga rubineti? E... Edhe ashtu du bëjmë prapeti. Qo? Të kafja? Ja. Bëjmë diçka që kisha vite që do të bëjmë. Pso thartë të bëkëshu dhe një? Kem bindos limonash? Bindos limonash. Jo, me vërte qëke. Fatjon, si të duke mund ty? Êshtë pyte me kleçkë kjo? Oh, u lërë fare. Do t'i përgjigjesh apo? Do m'lësh se do t'a thyj fare dhe shi. Pse t'a thyjesh me me mua? Alo. Po Fatjani jam o zemër, Fatjani? Të thot një tjetër o zemër ti? Ku e dihëm se s'më dalove? E, po e ka telefonin e shtrejnë dora. Audion dhe videon e ka cilësit mirë. Edhe pikët e dhezat hundës t'in zirë. O Fatjani! Dhe ta mendosh që donë të ta thyën, do zot. Po, këtu është këtu dhe e thartuar. Me limonat e vetë. Njësa, keni lënë dilin juve? O, ku jeti? Hajde pak me që afro, hajde pak se nuk është mjë ka. Hajde pak zemë. Do më thua shë ke? Sa them? Të betom që nuk të qesh. Je sigurt? Po. Të duke me shëndoshun ty? Jo. Po. Po, ku? Ndaj më ndjen. Jo, okej, okay, jo, okej. Okay. Po ndaj më ndjen, po, po jo. Facebook apo Instagram? Instagram. Hej! O zemër, ajde, ajde. O ylli, o zemër. Ku që shkrimi? Vazhdo, vazhdo me poshtë.
Otopolake e lezeqme. E mirë e zbuti që këtë tonën e dëshnurit. E lezeqme mirë. Otopolake të shi. A kjo do me thënë? E, gjenis, ju qyrë. Për fundimisht njerëzit janë bërë shumë negativ. Mua më shkruajti dikush në Instagram që i kisha flokët sikur i kam futur duart në prizë dhe që ngjaj si meduza. Duza. E mirë. O motra, ata themun çfarë bësh? Është e lehtë fare. Hum 5 kg. Ose jo, jo, një sekond. Hum 10 dhe je fiks fare. Ore, ti në këtë gjendje ke lindur ti? Që ditëm si se kësha vërre më përparat. Moj mirë ti, po si se kisha kuptuar asun. Qa thash? I një këtu dhe zendre. Ashtë po se gjyshet kjo? E di, Berto. A, kam kaq kohë që duhet të rregulloj. E ta bëj gati. Pa pse ke bo? Para punës, harroj. E dyta, përtoj. Berto, s'duhet e përtu, Berto, se do është atë vide unë e mushka i gotë ujë këtu. I gotë. Bidonat mushës, bidonat më edhi. E di që ujë është këtë? Shkurativ. I që thoshe gjyshi për këtë. Që thoshe? Lotë ka sytë i diqë. Jo, pusi kë, se bëmë nana. Berto, e di që po më vetë të mundër jegja që ti se ke bo pusi? Fajnë, se këtë pus gjyshi e la babës. Baba, me la mu. Unë, e la shmë zdojnë. Do të përse, ti mund të eresh fationit. E fationit është, pusi me gjë shpi. E kam lahi për biznesën, Berto? Biznesë e pusin. Por, bebet! Uj kurativ, bio kuqezi. Autobotin ja bleu me paklek, edhe del qurin e përlaqe, fatikon e përlaqe. Uj kuqezve, erdi uj kuqezve. Aj, disa le kohë. Kuqezve të kuqezi. Pa, me bërë. Hajde, filloj nga puna, hajde. A të regullëm, tani pritje, prit, tani me puzën si fillohet. Tani fillohet nga posh lartë. Po jo, me bërë, o bërë. Fillohet nga lartë posh, sepse është parimi i gërmimit, bërë, kuptohet? E di është kusi, nga posh lartë. Kanci, unë e bojësit i vetë. Ka lërë poshtë. Hoj! Lërë! E, prejnë! Uedi, mirje! Roberto! Eh? Ishe drejtë! Punohet ka poshtë lartë! Mrejtë gjikë! Po kë, si mëri? Të rishë këllqyër. Po ti nuk më për fare. Të thash këllqyër o motra, hajde ikim tani. Jo, jo, edhe një. Motra, e di sa vonë që jemi nale këtu? Do edhe 4 orë, kemi shumë ka. Sa bukur, wow! Wow, wow, Bella, sa bukur që dukesh. Ky është më mirë se të tjerët. Nuk pësoj se do ndrojesh pra, po? Sigurisht që jo. Shumë mirë, do ikim? Nuk kam tjetër. Je shumë mirë këshu. Jo, flokët i kam shumë keshë, skandal. Motra, është hapur një salon i ri këtu afër, edhe për gjysë more mbarojnë punë atje. O? Do t'i marrë në telefon. Përshëndetje? Po, mund të vim për gjysë more t'lutem? A, e keni plot. Do me thënë, nuk kam mundësi. A, të vim njëherë. Po, miru pafshim. Tha që do t'a bënde për mua. Ka njëti? Jo, po, mund t'jem dukur interesante. Nga telefoni? Mirësia që kanë disa persona, motra, transmetohet dhe në përmjet valve. Ike më mirë. Fatjon? Në shpi. Ah. Shiko, Fatjon, situata është serioze. Po pëse mi zemër? O me duza i me ti. Falim dirit, a?
Shiko, këtë situatë që po kalon dorë tani unë kam kaluar vetëm përpara. Po ti si e shëndosh? Ti nuk e fare e shëndosh. Ti je skilipece. Ore, seriozisht e ke ti? Pse ç'a thash? Së detje. Sesion. E disa për të kash? Nuk më besoj që elegante që je. Ikim tani? Ikim. Mërë bashkim. Bashkim, qa. E kupton tani si trajtojmë femrat? Po dhonë në të thash. Ti të skilipece, Fatjon. Ja, ku marrë dhe kja punë. E këzojnë puzi. Berdo, shpresoj të këtë vlitë gjithdo pikë bajt dhe ka robat e mija. Edi, këtë pus ka për t'i la robat e tuja edhe moralin e shumë njëzve. Këtë drejtë, Berdo. Për moralin e kujtë? Pa lidhja. E pra? Punë e mbarë të shune? Ua, si që në keni bërë ju. Gjenta, kush punon bëhet pis? Ti nuk je bërë pis, e di. Je bërë statui. O? Ua. O, Bela! Hajt, ka më se duke. Qëfar keni bërë këshu? Ta gjenë që duhet ta kisha bërë prej kohëshu. Ti do të na fusësh në borgje? Borgje? Pse ma? Unë me edin e bënë. Berti, pusi, ka taks, taks shtetrore. Qdo pasuri që është 1.5 m në mtok, ka taks. Ka taks pusi. Onë nuk paguaj asin ka cive. Paguaj vetë për pusin tëndë, Albert Kuqesi. Qa të këtima? Kudi gjohën bërdo? Taks se të ojë përbujmë që i kaleo poshte. A da se në base nuk është trendja. Ke e fundit, e ndaj në bashkëne. O? Kush është? Una. Mirë është Dora. Dhe më thënë, a jeni mirë të dyja. Edhe fakti që kam një vlatë të tjilë që nuk më kupton e bën edhe më të vështirë situatën. Jo, unë të kuptoj. Nuk duhet të pëthosha kur se si që e shëndoshën falj. Je kolme. Vjavë! Shiko, nuk është fare punë të fjallët që përdor ti, po të ajo që ndjejmë neve nga komentet e njerëzve, okej? Ne jemi viktime të bullizme ti në bot tjetër komplet. A me qajnë të të një bullizm, një fjallë është bot. Është një fjallë që të përndjej gjithë jetën, Fatjon. Ti nuk e di se që do të të përndishës gjithë kohës me komente mbisë, se si vishër, se sa kile je, apo se si i ke flokët. E kam, e kam. Në gjithë se si, unë mendoj që ju i keni dhe në pak më shumë rëndësit se gjithuet. A i komente mund të edhe dashamirës. Po të shë dashamirës, të bolake? A me tashë se ju e dini si janë njerëzit tingëllojnë të ashpër, tingëllojnë fyst, po besoj që qëllimi ka qeni mirë. Ore, si rëzisht e keti? O zemër, qëllimin që të bëj ju të ndjeni dhe të bëni, ku t'i unë, më të përsosë më aset që jeni, në shisë jeni. Po t'i unë, po mjaftë më fole, pëse mund së kur jenoj model? Shiko për vete sa t'ka shkuar barku. Po pra, edhe kam frikë se të duhet një shampo kunderon e s'flokve. Ju ishët ato viktimat e bullizmet, a? Ju jeni super bulliste për vete. Mos e te pruan pak? E te pruan pak. Po ati po i bjen më të vërtet flokët. Po edhe i shëndosh është. U, erdo mjëlla. Ajde një mjëlla, ajde një. Ku ju kam pa unë juve? Po ikim dhe se base nuk e kota një. Qyqa, unë jam bosh faremin. Jo. Ty të që ishe plot? Këshu e ka biznesi. Pse po t'ju thosha unë juve që jam bosh, do vishit ju? Jo. E pra, kush ka hal nga ju të dyja tani? Kjo. Si gjithmon. Ullu, motra, ullu, hajt. Ka me të bo, Lola, yllë ka me të bo. Ta shri, mësuj që këti motra, e martu me jeti? Po. U si ka me të bo, Lola, ty, ku shkosht e burri, s'ka me të njohë hiqë, të i dukër si gruja hullë.
Jo, nuk duhet të ndryshoj kaj shumë. Po, qyqa, a i me zje dërmon pa i ndrun flokot i her një avë. Du me një bëjt të thjesht, dua. Pa merak, ka me bo Lola yll, ka me të bo, yll. Berto, ha? Tani besoj që duhet të diskutojmë diçka. Ti do uj pusi këtë depozita, jo të mduke. Shqipë që të pojmë edo. E lidhim zorën nga këtu të rike depozitën. Robert, unë depozitën e kam regull. A e që më shqetson është ajo taksa? Taksa? U morën vesh pra te në mos e vritë mëndin. E pakun bashkë, burë. Berto, nuk u morën vesh se këte e leti, nuk e lashun. A, po i bën bishti? Po jo, Berto, po i bëj bisht thjesh me logik, pusi është i oti që do e lesh Fationit. Ate Fationit do jetë trashgjimtari i pusit. Pse të pagujnë taks për pusin e Fationit? Ky pus, ka qenë i gjyshit ton. Po pra, po është i yti tani. Dhe unë s'kam se paguj taks për pusin tatë. E morë vesh me këtë, morë vesh. Ti s'do me pagu, thujem o dha trash, s'do me pagu, kaj. Po jo, më bërë se nuk është ajo thjesht, nuk paguhet taks, më bërë kaq. Ore, taksa, është vlerësim për trashëgiminë të parëve tanë, më edhe. Po ti çaj të thonë që unë s'kam vlerësim për trashëgiminë të parëve tanë, unë kam pistoletën e gjyqit në shtëpi, po pistoleta nuk do taks, bërë. Po pusi do, pusi është fitim prurës. Po është fitim prurës për ty, jo për mu. E taksi duhet ta pagush vetë, dhe menuaj si formë investimi për vetëtate, se do e lesh Fationit. Dakord, më, s'do me pagu, në rregull. E morovesh, e prishim. Si ta prishim? Me mezi hapë, bre. Ti, do me pagu taks? Jo, me prish veti pari. A, bre, hajtë. Në, bre. Në, bre. Tatjan, e di që e të brom ta këshpar, po qështë e vërteta ti nuk e ishë ndosh. E dhe mua më pëlqen shumë këtë shpele. Do na falësh? Sigurisht që nuk mund të mërzitem me ju. Edhe ne çunat kurse si nuk duhet të mërzitem me gocave. Shë sa i mirë bësh kështu kur je gentil? E pranoj që në kohën dhe vendin që jetojmë, gjërat për ju gocat janë çikt vështira, se duhet jeni të parat në shtëpi, në punë dhe në bukurinë që dhan. Vazhdo pak me këtë fjalimin që nisë të lutem. E zëmë se unë e mi biznesmen shumë e suksesshëm. Po, si sekretarën time, do mesha një gocë që nuk është vetëm e bukur, po dhe e zgjuar. Ti, biznesmen. E zëmë se... Po mirë më ta zëmë si kur ne të ishim bizneswoman edhe të merënim ty si sekretar. Jo biznes... Ka, të lutem. E pse jo? Sepse ju femrat duhet të ndërtoni folen. Dhe duhet ta bëni ambientin më familiar për burrin. Burri se dhe këtë shtëpi. Thash që s'ja vlen. Po pse më që thash? Kthej mbrapsht të gjitha ato që the tani. Jo, seriozisht, nëse ju do ishit business women, që nuk ekziston si fjalë një herë, do më merrni mua për sekretar? Se jo. Në qoftë se ju do ishit firma biznesi, atëherë unë i bie ti miliarder. Nuk mund ta besoj se çfarë diskriminimi maskilis kanë për kacurela. E disha unë, e kisha menu që kur hynë të ajo derë që mund bëjsha me ty. E kisha menu që të shkoshin shumë këta flokë. E të, më të mendova që të dilin ka ishbukur. E, ti ka bo Lola për me rakë. Bile thë bona pishman që afrova pa para. Qëfar? Se shaka po bojme, po hë. Dakor, dakor, po do ma e që shpak të tani? U, qyqa, se u tova mi dreq ka që bukur sa je bo. Do me thonë kam bo unë, se mos... Po kjo njëm këtu, fustani. E? Duhet me le fustanin tani, po hë, si kur. Su bëshka i sfilatu? Qyqa, po që të kam bo, mi go, ta si gjo. Pa imo që bje me fustanin që do me hitë sfilat këtu, kisha beshe këmish në atë, më mirë. Po që të bëjmë tani? Fustan tjetër. Do i kem sfilat apo jo? Jo, kështu nuk i kem sfilatu. Qyqa, do lesh motrën vetëm mi? Hajde, Bella tani, më mirë këthejemi në shpia tërë. Go, tha, duhet me pagu në i herë. E nuk të paguem.
30.000 lek po e u marë, për fustanë, në? Faleminderit shumë. Hajde, motra. Fyqa. Asi faj si kisha këtë herë. Dunë me shku nga parukëria në sfilat zonjët. Ejso. Berdo. Po që po më vje keqë të ashtë që e prishëm. Leri ke qarët, leri ke qarët. Të të vindë të keqë, ty kështë e pagu taksë. E, mësë fazej taksë me gojtë, shise e hapa ta. Të da, mësë fazej. A më mshoj drullëve aty. A e të mbyllën. Ne i ku dita kotësën. Qa ke bërë, Berdo, sot? I që hapa posën, mbyllë posën. Të po të hapi ta. Tore, ojdi, po të kishe qenë gjyshi gjallë. E të në shikote ne, di që të thoshtë me. Dhe kur thoshtë të tyrp i bëja rruda ke balli. Sa frike kisha unë të rrudu, Berto? Ja, se ma e mena që mirë gjyshin. Jo, mu më kujto Fationi. Fationi të kujtojnë gjyshin të? Por, fiksi gjyshin me kaqorejna që bëj bidhe flokët. Dhe gjyshin bat e beret, ma men. Ua, i prishët prap ju? A i duke shumë bukur. E në kujtë të përshë, Gerta, ka ca që zurë me pagu taks? Pa, pa. Qëpa takse? Pa, janë ca që zurë me pagu taks, sepse nuk është e vetja. Ja, nuk është e vetja, po, ja ka lëna manet parte. Qëpar takse? Jo, jo, atë që ka lëna manet paret, do me thonë të kalon ty, po ti do me kalon dytit, që është Fationi, ha? Qëpar takse? Pusit e pra, pusit e pra! A, taksën e pusit të një ju. Po! Po ajo është hequr që në 2017-ën, madje madje nuk ka qenë fare, dhe nuk bëj fjalë për pusit familjare. Qa kene? Qa dhja? Kishtë e dy flokët, Bila? Jeni lodhur pak, Truna? Bravo, ju lum. Se jam lodhë sotun, një jetë time se më lodhë kaj. Nusë më shofin sytë, Berto. As të gjerë dhe së shofë dhe të fare, vetëm zorin të një gjëri. Ua! Nusë shofë, më nga sytë. Fation e shetë? Po Fation? Po. Ti e mu? Po. Që gjerë të kapelë bu? Nga që po mbjen flokët. Një është fiksuar që po i bjen flokët. Po pushomi se ti ma fiksove që po mbjen flokët. Topolake! Se të vjen zorë, hë? Mua së më vjen zorë, ty të dvi turp! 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 Gjyshi!